Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites. Këtë të premte do të nisim emisionin me një çift aktorësh. Në fakt, ata janë nga Korça, janë çift edhe në jetën e tyre personale, por sot do të na tregojnë çfarë ka ndodhur gjatë jetës së tyre artistike dhe jo vetëm. Nga Korça do të lidhemi tani në Skype me zotin Petrika dhe zonjën Claudeta Ariza. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kemi në emisionin ton nga Korça e Bukur. Në fakt sot do mundohemi edhe pse përmjet Skype-it është pak e pamundur që të mbledhim, të përmbledhim një jetë të tërë, sidomos një jetë artistike. Do ta nisë me një herë me ju zoti Petrika, pasi ju njiheni si një aktor shumë i njohur, patjetër tashmë edhe një mjeshtër i madh. Dua t'ju pyes si ndjeni pasi keni marrë këtë titull fillimisht. Unë ju falenderoj njëherë për iniciativën tuaj për të pasqyruar jetën tonë artistike. Faleminderit. Pas një vlerësimi të tillë dhe në momente të tilla, unë mendoj që aktori jetë sytë mbrapa dhe shikon gjithë jetën e tij artistike. Janë si pika, si stacione që ai bën një bilanc të jetës vetë artistike. Kuptohet që të punosh në një teatr prej 25 vjetësh, është një jetë e tërë, një jetë e tërë e mbushur me probleme, me krijimtari, me shqetësime, me emocione, me duartrokitje, por edhe me probleme, sepse është një vërtet një jetë e gjatë. Dhe kur flet për artin dhe për teatrin, natyrisht që artisti ka të bëjë me shpirtin, dhe teatri me ndjenjën. Dhe që të flasësh për këto dy ndjenja kaq të fuqishme që e bëjnë artistin, do të thotë që të kesh parasysh që nuk mund të bësh art pa patur këto shqetësime dhe pa qenë shqetësuar si njeri. Dhe do thosha që të punosh një jetë të tërë me kolegë, me artistë, dhe aq më tepër me korifejt e teatrit për një periudhë kohë të gjatë kur erdha unë në teatr, jetonin akoma 10 artistët, jo të 10, po prej tyre, disa prej tyre jetonin akoma dhe luanin akoma në skenë. Pra ishte një përvojë e madhe dhe që ne shikojmë me shumë respekt, me shumë nostalgji atë kohë, sepse ata kishin shkollën e vetë, mund mos ishin me shkollë të gjithë, po kishin kryuar shkollën e tyre. Dhe këtë luanje me ta ishte jo vetëm kënaqësi, por ishte dhe përkësi, ishte dhe emocion. Kështu që në këto momente i kujtoj me shumë respekt dhe për ulem për para tyre dhe veprës që ata lanë. Dhe në fakt, do doja që të kujtonim pak ato vite me qënë se përmëndet nostalgjin. Unë do ju përmënd vitin në 64, ku ju aktivizuat në trupën amatorit të qytetit e Korçës. Po, fillimet e mija si aktor, natyrisht kanë qenë qik edhe më të ershme, sepse unë kam lindu në një fshat ku 4 km larë Korçës, Bulgarec, dhe Bulgareci ka qenë i shquar për veprimtarinë artistike, teatrore, edhe sportive, e të tjera. Dhe unë duke qenë si thuash, njeriu mi vogël në familje, djali mi vogël në familje, për para me eshi ishin nja 2-3 që banonin në një shtëpi, që mereshin me këto aktivitete, dhe që unë ndih një pas gjithë një si i vogël kisha. Dhe kur vinë ata në vatën e kulturës së fshatit, atje isha dhe unë në çdo moment pranë tyre. Kështu që i shikonja me shumë dashuri dhe me shumë dëshirë për të qenë pjesë e atyre pjesëve, atyre shfaqjeve që ata luanin në skenë. Duke u nisur nga kjo gjë, filloj tek unë të krijoj ajo ndjenjë, dëshire dhe dashurie për teatrin. Kur vajta pastaj në shkollën në Korçë, në 7 vjeçare, atëherë ka një 7 vjeçare, natyrisht që unë aktivizova edhe në shtëpinë e pionerit, veçanërisht në gjimnaz, dhe merresha me balet dhe me grupin e fisharmonikës. Prapë edhe këto ishin brenda fushës së artit. Dhe gjithnjë, duke qenë pasaj në gjimnaz dhe me shokët e mi, siç ka qenë Minela Borova, ka qenë Niko Kanxheri, apo Naum Torova, të cilët edhe ishin shumë të apasionuar pas teatrit, natyrisht që në atë kohë filmat i shikonim, mundoheshim të nxjerrnim fotografi prej tyre dhe t'i mbanim me të qarkullonim me njëri tjetrin.
Kështu që një nga ata aktorët, do të thosha unë, që unë kam simpatizuar që në atë kohë, ka qenë Jean Gabeni, aktori uaj, për filmin që ka patur ai një rol që ka patur në Familjet e Mëdha. Dhe shikonja si një, si një idhull në interpretimin e vetë. Me kaq dëshire, me kaq pasion, ndiqnja edhe filmat që rrallë shikonja në Korçë, sepse unë më duheshe për vetë kushet e mia familjare, më duheshe që të mbaronja shkollën dhe të shkonja përsëri në fshat, në shpinë. E kuptoj, të pyes pak zonjën Claudeta tani, sepse dhe jo, është një aktore, por nëse unë ju kujtoj momentin që ju kanë thënë që do bëheshit mësuese biologjie në Shkodër, po ju refuzuat për hir të aktrimit. Është vërtet kjo histori dhe si ka qenë kjo vendim? Tu nuk është tamam, po ka diçka të vërtet. Unë jam aktivizuar që fëmije, që në kopsht, dalonja nga gjithë fëmijët e tjerë, për temperamentin tim, për vokalin tim, për qartësinë në të folur, dhe kështu që unë recitoja edhe në kopës, dhe kur unë nga troheshin kalamajt e tjerë, vinja i zinja për dore, isha një natyrë djaloshare, nuk isha turfare, i thesha filojmë dhe njërë bashkë, isha që në kopës e aktivizuar. Pastaj kam shkuar në shkollën në Sajntoria e parë Shqipe, dhe atje unë vazhdimisht recitonja, isha aktive, në korë, ajo ishte edhe shkollë muzike, kompleks, me mësime kemi qenë shumë mirë, po që në kopsh, unë kam pasur partner në kopsh, ato që ne i dinim teatro, po ishin skeqet e vogla, me Perik Gjezin luarnim të dy, nenën dhe babanë. Kështu që edhe kur vajta në shkollë pastaj, isha e njohur. Gjithmonë recitonja, kishte një aktivitet të jashtëzakonshëm qyteti atëherë. Veshin ca përshëndetje të shtëpisë të pionerit, ku unë isha shumë aktive, që përshëndeteshin në ditën e mësuesve, në ditën e nenës, e organizonte shtëpia e pionerit me një grup që këndoni rrugë me daulle, me trumbeta, si që ishte atëherë, kështu që unë kam qenë shumë aktive. Përsa i përket Shkodrës? Urdra? Përsa i përket Shkodrës e biologjisë, si është e vërtetë? Përsa i përket Shkodrës, unë mbarova dhe shkollën e mesme, po ndërkohë regjizor në shkollën e mesme ishte i Madhi Piromani, me ne punonte që ishte dhe regjizor i teatrit të Korçës, ku bërim Mrekullinë. Dhe atje unë isha aktivizuar, dhe më shikonin në çfaqje, dikush më kishte parë në çfaqje nga këta të rrethit, dhe kishim pyetur, ndërkohë kishte erdhur këtu profesor Mjalla Shluarasi, regjizor i madh, dhe ai ka qenë në Korçë, dhe i kishin thënë, kjo vajza bëhet aktore? Bëhet, në rregull. Atë vit ishte mbyllur shkolla e aktorëve, dhe mua më nisën në Shkodër, për gjuhë letërsi në 2 vjeçar, që të kthehesha sa më parë në Korçën, sepse në atë kohë nuk kishte vajza të reja në teatr. Ishte brez i parë, ishte grupi i grave që erdhën më vonë, po vajza të reja në teatr nuk kishte. Dhe unë nuk pranova të shkonja, sepse unë kisha kërkuar fizikë, tre kërkesa. Atë vit hyra në trikotash, një grup i mrekullueshëm me estradë dhe teatre, Korça zgjente nga aktivitetet, dhe pastaj vitin tjetër u hap përsëri shkolla e aktorëve, më thiri një nga drejtuesit e rrethit dhe më tha, Claudeta, të shkosh në shkollë për aktore. Thash unë do vete, i thash po se kam veqef. Do veshta, në qofë se ti nuk fiton, do të dërgojmë në fizikë. Unë shkova në Tiranë, atë vit kursin tonë e merte i Madhi Kujtim Sfaj Vogli, dhe hyra në konkurs, duke qënë se ishin kandidat të dy viteve, kishte një ngarkesë të madhe të jashtëzakonshme. Unë merdi radha, unë grita unë një poezi që e kësha mësuar për qefin tim, poezi Vargje për Prejspën, shumë e bukur lirike, mbarova unë, profesor Kujtimi ta Shkovajz. Aty unë ndjeve në qitë në kushtë se ka dhe sejtër njeri u, po unë të shkam edhe material tjetër. Unë profesor ishtë Drita Agoli, ti të gjojmë vajzës një material tjetër, ta jo Drita, jo s'ka nevoj vajzë shko, pa ju i rëndë, ta shumë se fitova. Pas 2-3 javëve, me erdi njoftimi, unë e kisha fituar konkursin, dhe unë shkova në shkollë, dhe për fatin tim të madh, ishte një pedagog i jashtëzakonshëm, që bashkë me profesor Bujar Kapexhiu, edhe ishte profesor i ynë, edhe profesor Petriti, unë jam bërë shumë mirë pasaj në shkollë.
Edhe kështu nisi edhe kariera juaj, që doja ta sqaroja në fakt se e kishim si informacion. Por tash ka një lidhje me Petrikën. Unë kisha në klasë me Petrikën motrën time. Unë kam qenë në klasë të 6, Petrika ka qenë në klasë të parë të shkollës të mesme, në shkollën Fuad Babani. Më para prit pyetjen, më dolet për para, se kjo është pyetja e radhës. Po mund të tregoni tashmë, sepse unë pikërisht doja ta pyesja, po para se të shkonim të kënjoja juaj, edhe një pyetje tjetër për zotin Petrika, pasi ju keni shprehur shumë dilema në fakt edhe për karirën tuaj. Par 2-3 vitesh keni thënë dyshimi se mund mos të bëhesh aktor, që kishe, aktori që kisha ndëruar, kishe nisur të më brente. Ndërkohë, keni pasur dhe një dilemë tjetër që thotë, a do të merja dot prej tyre një fjalë të mirë, pra nga ata që ishin përpara meje, a do të mësoja ndonjëherë të vërtetën nëse do isha i talentuar? A jam poshtur sot këto dilema, zoti Petrika? Sigurisht, po të përgjigjem me këtë për të fundit, a çike. Patjetër. Pa diskutim të jam poshtë. Po në fillim kjo dilemë, kjo mirat që ka qenë sepse unë në gjimnaz, pavarësisht që aktivizohesha me grupin e baletit dhe me këto që thash në Shpinë e Pionerit, por edhe me shkollën, kur bëheshin këto konkurrime të shqiptare ose sovjetike, më vonë kineze, etjera. Më vonë midis popujve. E, qartë. Kështu që në atë kohë, unë bashkë me këta shokët e tjerë që vazhduan përsëri pasaj në vitin e parë në universitet, isha disi inferior, sepse nuk kisha kohë në dispozicion që të këndronja edhe me artistët korqarë të asaj kohë. Kështu që ata punonin me aktorët e korqës, profesionistë, për të përgatitur për në shkollën e aktorëve. Unë nuk e kisha këtë mundësi, sepse shkoja në fshatin një, dhe u përgatita vetë. Kështu që kur vajta pastaj me këtë djalin e xhaxhait tim, Todi Riza, quhet, jes pas, se ka vdekur tani, ai më shpurdhi, më shoqëroi deri në Institutin e Lartë të Arteve, kështu quhej Akademia e sotme e Artit. Dhe kur konkurova atje për hir të së vërtetë, duhet të them që unë në një moment caktuar e harrova tekstin, sepse nuk isha i përgatitur tamam për të ardhur me mendimin për të fituar. Gjithsesi, duke haruar tekstin, thash, iku kjo punë, unë nuk fitova do. E më tha pedagogja Drita Golli, se atë kanë patur dhe pedagoge kujtestare dhe pedagoge dhe mjeshtrisë aktorit, edhe në vitë të pare, gjithë vitet të tjera, më tha mirë, ullu, gjithë qa u atjerë. Pritë më theshin, që da të vinja për sëri të digjoni dhe njerë poezin, nuk ndodhi kjo gjë. Nuk ndodhi. Dhe në fund, kur bën konkluzionet, thanë që ju të gjithë të tjerë do shkoni në përrethet, dhe ne një 2-3 veta, apo 4, nuk e mbajmë në saktësisht, na thanë që do të vini dhe njerë pas një javë. Kështu që unë gjatë gjithë saj kohë isha në dilemë, isha në ankthin që a do të fitoj apo do të fitoj, dhe pse neve në thirën edhe njerë. Ndërkohë që më pinte edhe mirë, duke menduar që derisa menduan në thirësin edhe njerë, kanë parë diçka tek ne, që në thanë të paraqitim me një. Kështu që kjo ishte dilema që u kryua atërë që... Që u kryua, po u shujt. Ndërkohë... Pastaj absolutisht edhe keni treguar vetën tuaj edhe karriera fletë vetë. Ndërkohë tani do rikthejmë aty ku e lash me zonjën Claudeta. Kemi njojën tuaj, pa ti të jemi kurios të adimë, përmëndet pak motrën tuaj, e cila kishtë një shëshëri me zotin Petrika, i cili, prapsi pas informacioneve që kemi... Ishin miqë dhe ishë konë të kërkon të fletore, bënd të mësimet me motrën për të takuar. Tani, si është historie e vërtet? Tashi e fillojnë të me kësikurin të për mua atje. Kështë sot? Ata ishte një kjo tjetër atër. Atër e vini shokë, që një shokëri, që kur të gjënja në vonë, të vetën abuzime mes shokëve të klasës, më ndinjonin, më ngrinin 100 për pjetë. Shokët ishin shokët dhe ishte një tjetër kohë. Petrika midis shokëve të tjerë vinte dhe ky. Po kë kishte një gjithë veçantë, trokiste dera, motra ime ishte 2 vjetë me madhe, ishte dhe bukuroshe dhe ku trokiste dera nuk dilte kura jo në dera, dilja unë. Edhe të gjithë shokët e saj, unë i njënja. Vinin, duan Vasilikum, duan këtë liber, duan këtë fletore, mirë. Edhe lapsa. Midis tyre vinte dhe Petrika. Po, Petrika ndryshonte nga ata nga mënyra sjelljes. Minë brema, minë brema. Eshtë Vasilika brenda, po. Të lutën, mund t'i thua është pak të dalë? Po, i të shonit e mundë. Faleminderit, ju një brenda, unë sa në qeshtë të kapë.
I desha si me më trajë falenderit, ju lutem të kanë të kanë. Të po e me të një emë, të që. Kjo gjë vazhdonte. Pas si marova unë dhe klasën e 7, edhe unë shkoj në të një të shkollë, ku kishtë qenë motre madhe, pas taj që e motra që ishte në klasën e Petrikën, edhe unë. Bëhet një mbrëmje vallëzimi në vitë të parë, në Pallat Kulturës në një salë të madhe, atëre bëheshin shumë mbrëmje vallëzimi, edhe kërcenim, unë isha dhe unë në balet, në teatr, në qëtëra, unë isha shumë e aktivizuar, dhe në atë mbrëmje vallëzimi, njoftonë orkestra, vallëzimi fundit. E mirë, unë kisha kërcyer me ata që kisha në balet, me Petrikën s'kisha kërcyer dhe nuk dinja gjë. I them si me motre, nga këta të tjere të kush kërcen mirë? Petrika Riza. Po, të klasës, të klasës. Më pëlqen që ju korrigjon, do të thotë që e kujton. Po, po, edhe nga këta të klasës të ndaj, dhe është kush kërcen mirë që se di unë? Petrika Riza. Sve që ka ti Petrikës të vitë më marë? A jo mbjeti se që shumë e urtë, po beri si beri, i beri shajnë Petrikës që të vinte. Edhe vallëzimi fundit ka zgjatur një 25 minuta. Për hir të vërtetës, Petrika si kur që balerin. Unë po pikaleckë, mbaruam së këtyri i tashun, e ti ti Petrika që kërcen shumë mirë, falemderit, pra falemderit. Kënaqësia ishte e imja. Dhe me dorë në sukë më shpuri në motra. Falemderit, Vasilika, ta iku. Që atë ditë yri në listë, Petrika. Sa erbeshin mbremi, njere me një avë, njere me mërë të kjo. Dhe kështu që filloj një loj miqësie, një loj shoqërie, unë me gjithë që ishim natyra krejt të kundërt, po me sa duket në shfimin kemë vë drej njëri tjetëri, Petrika pastaj mbaroj shkollën, e mesme, erdi në fakultet, vi edhe unë në institutin e lartë të arteve, ati nuk isha asje të njërë, asje njëri, edhe të kohën që kishim para se të fillon të mësimi, Petrika nga vëtë dhe fizikulturën e mëngjezit për para atje në institut, dhe kohë që kishim të lirë, rinim bashkë. Kisha në një problem për në një etyd, për në një fragment, për në problem... Më pëlqen shumë busesha e zoti Petrika, se i cili e kujton me shumë nostalgji, apo jo? Natyrisht. E shumë që busesha... Këtë punë e fizikulturës kisha kohë që kisha ruat, dhe së në shkujtuar një njërë, po vërtet në atë kohë bëheshin fizikulturë, jo vetëm në universitete, në për shkolla, po edhe në për nërmarje, ku do në për gjikastere, instruksionet të ndryshme. Dhe unë më rastisi që të drejtoja gjimnastikën e mëngjesit në... Zoti Petrika, tani nëse ju kërkohet, besoj shumë çiftet e reja ju kërkojnë çelësin e suksesit të marrëdhënies tuaj dhe jetë gjatësisë, respekti dhe dashurisë. A ka një përgjigje të na jepni? Ata shi po të flasë për këta të rinjtë, më kujtoa një emision. Një emision që jepte nuk e di kush e jepte, në Itali, ishte me të rinjë, edhe kishin thirrur një çift burrë grua që kishin 50 vjet bashkë aty martuar. Dhe spikerja e pyet këtë çiftin, edhe i thotë: "Sa vjet keni të martuar bashkë?" Edhe ai thotë: "50 vjet ta që jetojmë bashkë." Të tërë të të rinjë që ishën, atje tha: "Bo, mama mia, 50 vjet me një grua." Ta shi për hirtë vërtetës, qëllësi këti suksesi, që zbesoj që e kërkojnë shumë këtë qelës të një, po ka qenë ratë parë dashuria për njëri tjetëri. Së dyti, ka qenë besnikëria nda njëri tjetëri. Besimi që duhet kishë njëri tjetëri. Dhe në qofë se nuk ekziston këj besim, naturisht pas dashurisë, kotë që të bërë një lidhje martesore, një lidhje tjilë. Sepse në qofë se fillon të dyshoj njëri u për partnere, apo për partneri, tem që është një familje do të tosha gati për të shkatruar. Që që në këtë drejtim në nuk kemi patur asë një, sepse kemi qenë në një punë, të rjetë në një punë, në një studio, ndanim studio, një vetëm studio, po ndanim edhe apsirën skenike, që që ku do që kemi qenë bashkë. Keni qenë bashkë edhe mbi gjitha respektin. Ju keni dhe dy vajza, nuk e dija e kanë rruga e tyre është artistike, apo kanë zjedhur profesionet të tjera? Në fakt, nuk janë rrugën tonë të artit, edhe pse ne nuk kemi insistuar për një gjithë të tilë, sepse duke parë vështirësit që ne kemi patur gjatë jetës, duke qenë të dy në një punë, ka dhe vërtetë emocione, suksese, por ka dhe vështirësi. Që ne për fatin tonë të mirë kemi qenë me prindrit,
dhe na kanë ndihmuar jashtëzakonisht tepër këtë gjë, gjë që këtë duhet ta thot Claudeta më mirë sepse kjo ka qenë grua, ka qenë zonjë shtëpie, ka qenë dhe nënë dhe e ka ditur se çka e hequr në këtë drejtim. Por ama kur mendonim që ishin mirë vajzat, mbaheshin mirë, na trajtonin mirë prindrit tanë, atëre ndiheshim edhe ne të kënaqur, na mbetesh e koha në dispozicion për të krijuar e për të qenë bashkë me njëri tjetrin në skenë. Në fakt, ato nuk kanë patur ndonjë dëshirë për të bërë aktore. Edhe pse ne edhe po ta kishin nuk do ta kundërshtonin, por ama gjithsesi mund të na pëlqente një gjithë për të mos patur problemet tona. E vërtet. Një çift edhe një nga shkaqet që ne jemi kaq fort, për mua është i pari besimi tek njëri tjetri. E vërtet. Nëse Petrika thesh kjo është e bardhë, le të thoshin të gjithë është e kuqe, unë nuk e vija asnjë dyshim. Dhe unë vazhdimisht falenderoj Zotin që ka vënë përpara në rrugën time Petrikën. Dhe falenderoj Petrikën që më ka bërë vend në zemrën e tij. Në të njëjtën kohë kur mamaja thoshte, të kallugretë ta marrin të dielën, të ndonë e kthejnë. Dhe kur shkova unë në shpinë e Petrikës, isha shumë e mirë pritur. Mua në shpinë time më kishin thirrur Claudeta të rjetën. Kur hyra atje, ma kthyen të tërë Klau. Unë, më një motre Petrikës, u bëtë si vajza e shtëpisë. Edhe vajza e shtëpisë me njëre dhe unë djeve s'kur isha në shpinë time. E vërtet. Dhe nuk kemi këmbyrë kur një fjallë, prindejt e Petrikës ishin të mrekullushëm, babaj, jo vetëm se ishte intelektual, po ishte njëri me shpirë të ma, me një zëtë ullë që zindet të angrinë të kur zërin, mamaja e Petrikës ishte një zonjë grua, që vajzës time të madhe vetëm gjinuk i ka dhenë. Të tërat të tjerët, unë e kam lindur, dhe i kam dëngjit. Të tërat të tjera ja ka bërë. Shumë fjalë të bukura dhe më pëlqen shumë që jeni një çift shëmbullor dhe për brezin e ri që ushojmë për brezin artistik, por edhe për brezin e çifteve që sot janë të rinë dhe duhet të ndjekin shembullin tuaj. Unë ju falenderoj vërtet nga zemra. Do doja që një ditë kur të jeni në Tiranë të vini edhe në studion time që të kemi edhe një bisedë më të gjatë. Ju falenderoj vërtet për këtë intervistë. Faleminderit dhe juve. Faleminderit, ishte kënaqësi, ditën e mirë. Mirë, ne do të shkojmë në pak minuta publicitet që jemi pas pak.